Čvar dite sad për me lujt Battlefield ne. Besëmni se ondra për shoqit loj, ondra për shoqit loj. Sa po luj kështu, sa po flej në ondër po luj. S'po muj me pauzu hiq prej qësaj lojes. Sot ju nuk jeni mësu me pa po, qështu une me bo qësi video Battlefield nishit. Po unë kur luj vot në vonë natën, kom thonë pse mos me nxiru në qëto video edhe pse me më shku katë qëto video, mundë me i katë në ashtë pamjet mira edhe veç për nxiroj, nuk kom komentu këto lojna, kur veç e kom nxiru lojnë edhe ju kur e këqyrë një mundë një mi qitë në digjuset edhe me ble farsoki, me ble kikirika, me ble smoka, me ble qipsa ose diqka, mushtre edhe në ato tinguj të bukur dë Battlefield nishit mundeni me pushu edhe mu knaq të këqyrë. Du me thonë, në këtë video, une nuk kom komentu kur gjo heq, i kom një 6-7 video që shtu qëtë që i kom bo, po thash pse mos mi qitë, ju ndalë të mira, ju ndalë paritet, loja u bo e mirë, normal sendet mira nuk gjuhen po përdoren. Na sot dona me përdor që të sen që e kumë bo une, edhe ju mundeni mu knaq. Kretë ju qka e një knaq, prej fillimit deri në fund, jën do momentet mira, mapa është e mirë, më ka pëlqy Battlefield do mapa 3, më ka pëlqy se ekstremit mira, e kini me po, në qëtë lojë më dalë me snipe, shumicën e kohës këmë lujtë me snipe, edhe me snipe me scope edhe me no scope, qaj snipe i no scope më pëlqen shumë, se ka fuqin e shtypje në plumit e ka shumë më të mirë se qaj me scope, po që ato edhe këmë përdore këto me scope, ju këqyrëni, e juve është me vlerësu që të video. Objective butter. Can I go now?
now! We'll find them! We are losing Objective Charlie. An enemy armored train is en route. Entry kit is available near your location. Halfway there. A sentry kit is available near your location. Losing Objective Charlie. Defend this position! We have taken Objective Apples.